Selamu alaikum. Në mësimin e parë kemi përmendur se gjitha shkronjat e alfabetit të gjuhës arabe lidhen me njëra tjetrën, përveç 6 prej tyre të cilat lidhen vetëm nga ana e djathtë. Në këtë mësim do të fillojmë të mësojmë këto shkronja të cilat lidhen vetëm nga ana e djathtë. Shkronja e parë që do ta mësojmë sot është shkronja elif. Elifi faktikisht është shkronja e parë e alfabetit arab. Elifi shkruhet pra në këtë formë, siç po e shihni këtu. Elifi nuk ka shqiptim të vetin, shqiptohet varësisht nga zanoria që mban. Nëse elifi vjen me fetha, atëherë lexohet e. Nëse vjen me kesra, lexohet i, ndërsa nëse vjen me dhamme, lexohet u. Pra këtu kemi e, i, u. Ta shohim tash si shkruhet elifi në fillim, në mes dhe në fund të fjalës. Elifi në fillim të fjalës shkruhet kështu, në mes të fjalës shkruhet kështu, ndërsa në fund të fjalës shkruhet kështu. Po e vreni, në mes të fjalës e kemi bërë një vizë lidhëse të elifit, për shkak se lidhet me fjalën paraprake. Mirë po, nuk kemi bërë vizë lidhëse në anën e majtë, sepse si thash, elifi lidhet vetëm nga ana e djathtë. Këtu kemi shembullin e, bi, hu. E, bi, hu. Lexoni edhe ju së bashku me mua. Pra e, bi, hu. Po vreni se elifi nuk është lidhur me shkronjën b, sepse si stan elifi nuk lidhet nga ana e majtë. Tu kemi shembullin be, i, gju. Be, i, gju. Edhe këtu po vren se elifi është lidhur vetëm në anën e djathtë, pra me shkronjën b, që ka para elifit që është, ndërsa me shkronjën gjim nuk është lidhur sepse elifi nuk lidhet nga ana e majtë. Dhe këtu kemi shembullin gje, bi, u. Gje, bi, u. Ti lexojmë edhe shembuj të tjerë. I, gje, thu. I, gje, thu. Lexoni edhe ju së bashku me mua shembujt, gjithë shembujt. Tu kemi shembullin te, u, bi. Te, u, bi. Tu kemi shembullin ti, gju, e. Ti, gju, e. E mësuam tashmë elifin, e tash do ta mësojmë shkronjën dal. Shkronja dal është kjo shkronja këtu, pra shkruhet në këtë formë, si po e shihni. Shkronja dal shkruhet parafërsisht sikur se shkronja d, veçse nuk e ka këtë vizën vertikale që është të shkronja d e alfabetit latin. Pra shkruhet parafërsisht sikur se shkronja d e gjuhës sonë pa këtë vizën vertikale. Shkronja dal në fillim të fjalës shkruhet kështu, në mes të fjalës shkruhet kështu. Pra këtu kur jemi të shkronja dal në mes të fjalës, po i shohim dy viza. Kjo viza në anën e djathtë është vizë lidhëse, pra lidhet me shkronjën paraprake, ndërsa viza tjetër në anën e majtë nuk është vizë lidhëse, është vizë ose vi e shkronjes dal. Shkronja dal në fund fjalës shkruhet kështu. Dhe këtu kemi shkronjën dal me fetha, kesra dhe dhamme. Pra kemi këtu de, di, du. De, di, du. Ti lexojmë ta shembujt e shkronjës dal. De, gji, u. De, gji, u. Ha, di, bu. Ha, di, bu. Mundohuni edhe ju t'i lexoni spaku nga 2 herë ta shembuj, sepse sa më shumë që lexoni, as më lehtë do t'ju vi leximi dhe as më shpejt do të mësojni të shqiptoni shkronjat e alfabetit arab. Tu kemi shembullin te, gji, du. Te, gji, du. Ti lexojmë edhe shembujt e tjerë së bashku. De, khi, bu. De, khi, bu. Tu kemi shembullin be, di,
gju, badiju. Dhe shembulli i fundit në këtë mësim është khadidu. Khadidu. Kaq për këtë mësim, mos harroni të ushtroni shkronjat, pra ta ushtroni shkrimin e shkronjave që i mësuam. Allahu ju ruajt. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ky kurs është i bazuar në librin Abetaria Kuranore, cilin mund ta gjeni falas në shumë librari islame ose ta shkarkoni si PDF në linkun e mëposhtëm.